Cilat janë simptomat që qytetarët duhet të dallojnë nëse janë të prekur nga një grip i thjesht, i cili në fakt edhe ai ka shkaktuar shumë pasoja këtë kohë, ka qenë më i vështirë se herët e tjera, me ato të koronavirusit? Atëherë, do të them ato të koronavirusit, që është më alarmante dhe është kryefjala ditës. Simptoma kryesore është vështirësia në fërmarje, pasi koronavirusi, e kemi thënë, shumë herë prek pjesën e poshtme të rrugëve respiratore dhe krijon për një herë një invazion, një deteriorim, një shkatërim dhe të pjesës poshtme pulmonare, e cila për një herë nuk bëhet pjesëmarrje në fërmarje. Pra, vështirësitë më dhe në fërmarjes janë ajo që gjëja parë duhet na, që nuk i përshtatet gjendjes përgjithshme, është gjëja parë që duhet na bëjë të alarmohemi dhe të thrasim 127-ën, sepse jemi probabël një pacient me koronavirus. Por kjo s'do të thotë që është gjithmonë kështu në trupa, le të themi, me imunitet të lartë, të mirë rritur, të cilët bëjnë edhe aktivitet fizik ose janë të ri. Këto janë pothuajse asimptomatike, vetëm me një rrufë të lehtë ose me shenja tipike dhe të një gripi të lehtë. Unë do të thoja që në këtë moment të cilën ndodhemi, nuk është keq asnjëherë që të konsultohemi, pavarësisht se mënyra se si është strukturuar sot sistemi i 127-s kalon për një herë në tilt, po përveç asaj mos harroni ato mjekun e familjes ose mjekun e lagjes, ai nuk e humb kurrë valencën, ai është, si në përmendimin tim, edhe shumë më tepër eksperiencë. Kështu që asnjëherë mos i harroni ato mjekët, i them të gjithë popullit tim, që mos harroni ato mjekët e familjes dhe konsultoni me ato se janë shumë të ditur dhe shumë të dobishëm në këtë rast. A mund të rrezikohet edhe shëndetja e tyre mikve, ato nuk kanë pajisje të nevojshme, ndoshta mund të jetë edhe i prekur. Kjo është totalisht e vërtetë, nuk duhet harrojmë që në Itali, që sepse shumë gjëra sot bëhen duke marrë eksperiencën italiane, nga që është eksperienca parë e ditur, sepse në Kinë ishte një kup i mbyllur, në Itali shtresa që është prekur më tepër janë mjekët dhe infermierët, ato heroj të heshtur të cilët ne kujtohemi vetëm atëherë kur kemi nevoj. Është folur shumë që me ngrohjen e kohës, ky virus të ta humbë fuqinë e tij. Kjo është e vërtetë, megjithse nuk ka, le të themi, sepse ky virus është shumë i ri dhe nuk është se kemi studimet mirëfillta, por unë vreja shtetet të cilat janë, kanë temperaturë të lartë edhe gjatë kësaj periudhe, gjatë periudhës dimrit, të tipit të Emiratet e tjerë. Unë shikoja që në Emiratet më e mend në fund të janarit pati 27 të smur dhe sot të numri është i përafët, ka rreth 40 smur. Unë nuk mendoj që kjo i atribohet masave, sepse e gjithë Europa për me masa ndoshe shumë më tepër se sa Emiratet, sepse edhe mjekësia është më e zhvilluar në vendin tonë. Por unë them, mendoj që sepse deri tani shkojmë vetëm me atë që mund të mendojmë, nuk kemi se kemi me amendësime, nuk është se kemi eksperienca. Unë mendoj që kjo i atribohet shumë edhe temperaturave të larta që kanë, ose mesatarisht larta, ke 26-27 gradat që kanë Emiratet në këtë periudhë. Ose në Arabinë Saudite, për shme gjithë sa të thotë që ka dhe munges informacioni, raset janë të minimizuara, 1-2, dhe unë edhe këtë ja atriboj, edhe kësër në këtë rasë ja atriboj temperaturët larta. Ka një shqetësim se... Më falë, fritet që në 26-27 gradë kë virus e humë potencën e ti, por thashë gjithmonë me flitet, asgjë nuk është e konfirmuar. Po, në fakt, dhe shkencëtarët kimi ston që kur kalon një farkohë e humbet edhe fëqim në kohë. Exakt, masi e nxorë 26-27 gradë, të nesëmë në kinezët ta një është 37 gradë. Pra, kur ke kësoj diskordancësh, është më mirë mos ja thush popullit, dhe të flasim atë që shohim në popullësit e vëndëve ndryshme. Kemi 10 rastet konfirmuara deri tani, shumë të tjerë që presin në fakt për analizat, pasi kanë qenë kontakte të drejtë për drejtë apo familjarë të prekurve. Tashmë kemi 3 persona që mendohet se kanë përhapur virusin deri tani, por kozgjatja e kryerjes së ekzaminimeve në vendin tonë është diku tek 9-10 orë, në Maqedoninë e Veriut është vetëm 3 orë. Jo vetëm aq, po sot kanë dalë aparate të reja, se ju dini që teknologjia merë studion dhe zhvillon atë dek të cilën
është më frutëdhënëse për atë, ka aparate të reja që kanë dalë këto ditët e fundit, të cilat e bëjnë edhe për 40 minuta. E ka blerë Italia nga Kina së fundit. Unë mendoj që është, në këtë rast është një aparat korean. Unë mendoj që është pikërisht azhurnimi me këtë teknologjinë e re që do t'i japi shumë vrull edhe diagnostikës, diagnostike cilë është lënë mazdore për mendimin tim, ose është nënvlesuar deri në këtë fazë. Nuk duhet harrojmë që deri 2 ditë më përpara, ne ishim fanan ndryshues me 60 raste të bëra, me 60 tamponat të mara për mëse një muaj e gjysë. Kjo është një, për këtë arsye, ndoshtë ta kishim edhe mungesën e koronavirusit në vëndin tonë. Sa po rasti parë që nuk ishe falë, le temi, punës së i qinë strukturave të cilët jam në dispozicion, por e ishkojnë një spital privat ku mjekët u alarmun dhe i thanë, të lutëm, shikojnë digje se ka mundësi të kesh këtë diagnozë, pra fare rasisht u zbulua, jo me strukturë normale, dhe pasaj u drejtu vetë pacienti ke 127, sa po u hasë pacienti, le temi, zero, u panë që në Shqipëri përveç pacienti zero, ka edhe disa zero të tjerë, sepse ka pas fokolaje të ndryshme, po, dhe janë edhe derivantët e pacientit zero, të cilët janë njerëzit që kanë qenë kontakt me këtë njeri. Unë mendoj që duhet më tej për transparencë për nga ana e qeverisë, sepse transparenca nga ana e qeverisë nuk sjellë panikë njerëzit, nuk bëjmë panikë neve të cilët azhornojmë dhe informojmë popullin, por paniku është kur popullin nuk di se çfarë po ndodhë. Është shumë një që neve të qynë nga jo fletë skeda të cilat ne kërkojmë dhe i plotësojmë kur njerëzit në thrasin dhe i bëjmë atë triazhimin telefonik nëse ka apo jo koronavirus, ajo duhet bëhet e ditur, pasi është mirë që të kontrolohet, mos lejë ndorë të 1, 2 ose 3 njerëzve, ose mjekve, pasi dijet janë pa fund. Por është një task force në lidhje për të çështje. Është një task force, po se cili ka të punë vetë, dikush është për emergjencë, dikush është për epidemiologjinë e tjerë. Është mirë, e pare e të dimë emrat e kësaj task force, të dimë është mirë që ti bëhet, ashtu si në Itali, Francë, gjitha ne janë të ditura. Ne me propozimet e për ditë në përshojë, në shojmë që edhe qeveria po ajornohet, para 2-3 ditë është kërkum që të ketë edhe forca të ndërhyrje shpetë, dje filloj trajnimi, sot ka trajnimi. Pra, unë mendoj që me këtë zëtë pavarur që unë kam unë dhe disa kolegë të mine, po endimojmë qeverinë, sepse kjo është një munges eksperiencë, pa marësisht nga me një masit që du në të fusin disa si ku që janë në shdo moment super të ditur, dhe duke ndimua e qeverin, ndimojmë popullin tonë, sepse është qeveria. Kryeministri dje në fakt ju ka bërë thirrje të gjithve që të kontribojnë, të bashkohen. Jo, kryeministri është mirë që t'i bëjë këto gjëra reale, mos bëjë për para kamera këto thirrje, të bëjë gjëra reale dhe se cilin ka qef të marri përgjësit dhe pasaj është koha që të skarton, të hudhë, sigur nëse je njëri pa ditur, i pa lexuar, i pa informuar, apo je njëri ditur dhe me vlera. Kryeministri mos i bëj këto gjëra, ose ato skenat me ato maskat, si ai babai që për para se me dhonë ushqimin fëmijëve, ushqimin e helmosur e mori vetë për vetë dhe e provoj, dhe tha që jo, ushqimi është tamam. Ti lejmë këto skena, tu jemi në një gjendje, le të themi alarmante, çdo sekond është një moment i humbur, do të bëjmë gjëra në dobi të vendit tonë, në dobi të kësaj popullsie që ne kemi, që në këtë mënyrë, dhe sa më tepër gjëra bëjmë, aq më pak e alarmuar është popullsia, sepse këtu nuk është se ne po e marrim në një terr informativ, se boll me kthy kanalin që në për televizorët e huaj, secili shikon se ç'po ndodh sot në botë. Pra, kryeministri le të bëjë të vejë të gjithë potencialet, resurset humane që ka ky vend, t'i vejnë kushtet që të prodhojnë le të themi intelektualët, mjekët, edhe intelektualët, se kjo nuk është vetëm problem mjekësh, është problem organizativ, është problem financiar, nuk është vetëm problem epidemiologjik. Meqenëse është vetëm problem epidemiologjik, kryeministri le të vejë ato epidemiologët e vet të gjëmojnë rastet me qinë ka qenë në kontrat, dhe t'i fusin karantin, atë karantin të cilën aje ka me 0 njerës. A e vërtet, po përqëndrojemi tek masat e njerëshme. Faleminderit shumë që ishit me ne. Unë ju falenderoj.